Një aksident i rënd rrugor ndodhi sot në mesditë në segmentin Elbasan Metalurgji. Një 50 vjeçare humbi jetën pasi u përplas teksa kalonte rrugën nga një makinë tip Opel me ngjyrë të zezë që u largua me shpejtësi nga vendngjarja. Nga goditja e fortë, këmbësorja mori plak të shumta në trup dhe nuk mundi të mbijetojë pavarësisht ndihmës së dhënë. Ndërkohë policia u vënë në ndjekje të shoferit të cilin e arrestoi më pas. Edhe në rrugën e Arbit, një automjet i cili drejtohej nga një grua 40 vjeçare u përplas me barrierat anësore në fshatin Shkallë. Drejtuesja e mjetit u transportua me urgjencë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë në gjendje të rëndë shëndetësore. Shkaku i aksidentit dyshohet të jetë bërë humbja e kontrollit nga ana e shoferes, si dhe shpejtësia e lartë. Ky është aksidenti i parë që shënohet në këtë segment pas hapjes pak muaj më parë.